Por duke falsifikuar dokumentat në këtë rast? Duke përdorur portin për të nxjerrë nga Shqipëria, duke përdorur korrupsionin me zyrtarët shqiptar për të nxjerrë ato nga Shqipëria, po qoftë edhe duke falsifikuar dokumenta, unë nuk e di kësaj duhet të shkojmë fund drejtësia. Unë këtë nuk e di se çfarë ka ndodhur. Çfarë ka bërë Alish Kurumi? Por që ajo që patjetër, po ajo që është e sigurt është që nga kjo kompani, nga kompani tjera, nga shumë burime, nga Kosova, se këtu bëjmë fjalë për Kurumin, mbetjet kanë lëvizur në territorin shqiptar qoftë me leje mjedisore dhe duke mos pasur kontrollin e duhur se çfarë mbetjesh janë ato, dhe këtu është Ministria e Mjedisit përgjegjëse, kanë shkuar në portin e Durrësit, dhe këtu është porti i Durrësit dhe drejtori i portit të Durrësit, janë skanuar, dhe këtu është drejtoria e doganave përgjegjëse, dhe kanë dalë nga territori i Shqipërisë. Le të themi cilësia e mallit që po transportohet. Normalisht duhet të ishte bër. Unë nuk e pranoj dot. Është shmangur kjo si hallk? Unë nuk e pranoj dot që shteti shqiptar të thotë që nuk ka përgjegjësi shteti shqiptar për çdo gjë që ndodh në territorin e shtetit shqiptar. Po çfarë do të thotë kjo? Që kompanitë private këtu mund bëjnë çfarë të duan? Që kompanitë private këtu kontrollojnë territorin, kontrollojnë institucionet shqiptare? Dhe përgjegjësit, ashtu si që thash, Ministria e Mjedisit, Ministria e Infrastrukturës dhe Energjetikës me portin e Durrësit, Ministria e Financave me drejtorinë e doganave, të gjitha instancat të përfshira sigurisht për një aferë korruptive, për transportin e mbetjeve toksike, jo vetëm me një burim, me shumë burime, ashtu si që thoshte sinjalizusi, sa herë të tjera është përdorur porti i Durrësit për mbetje toksike. Po kur kjo ka ndodhur me mbetje toksike, çfarë ka ndodhur me transferta, me transporte të tjera nga pikpamja e drogës, e emigrantëve ilegal? Qeveria shqiptare ngreduar dhe thotë që nuk ka përgjegjësi se çfarë ndodh në territorin e saj, për mua është një deklaratë jo vetëm arrogante, po është një deklaratë që tregon që pra, nga autoriteti portuali i Durrësit dy janë mundësitë, ose ka mbyllur një rrugë dhe ka lejuar të kalojë këtë anije, ose ka neglizhuar. Neglizhenca është që neve t'i japim një falje dhe që t'i japim një amnisti që për shtypjen time është e tepërt në këtë rast. Nuk bëhet fjalë për një herë, këtu bëhet fjalë për një transport mbetjesh toksike në mënyrë periodike, dhe nuk bëhet fjalë për burimin e Shqipërisë. Këtu bëhet fjalë edhe për Kosovën që përdor portin e Durrësit si port të thatë, dhe nuk ka asnjë justifikim për të thënë që vin nga Kosova, sepse të gjitha proceset në Shqipëri kryen ashtu siç duhen kryer në Shqipëri nga autoritetet shqiptare. Sigurisht që pastaj drejtësia këtu duhet hetoj se kush nga këto halka ka mbyllur syt, kush është korruptuar, kush e ka lejuar dhe si ka mundësi që kjo ka ndodhur dhe herë të tjera, kishte ndodhur me anijen e ndaluar në Kinë, që nuk dihet se çfarë do të ndodh kur është kthyer dhe se si ka mundësi që shteti shqiptar në çdo rast mos mbajë asnjë përgjegjësi. Për këtë, për t'i dhënë përgjigje çdo gjë që ka ndodhur, mendoj që kemi nevojë për një hetim administrativ të plotë, ndërkohë që drejtësia kryen punën e saj, ne kemi nevojë të kuptojmë se kush hallk nuk ka funksionuar, për të kuptuar se çfarë mund të rregullojmë, çfarë mund të përmirësojmë, çfarë mund të ndryshojmë dhe kush ka përgjegjësi nga pikpamja administrative. Është kërkuar një hetim i plot parlamentar, un kam nisur shkresa për të gjithë institucionet nga pikpamja e procedurave që janë ndjekur, sigurisht për të marrë edhe pyetje që ne i kemi sot këtu dhe në mënyrë normale nuk i dim të gjitha dhe nuk mund t'i konsumojmë dot, që të gjitha nuk kam akoma një përgjigje nga asnjë institucion, ja kam çuar ministrisë. Nëse do të kalojë në rendit apo jo? Jo, i kam nisur kërkesa të gjithë institucioneve që në fillim të gushtit, kur doli kjo aferë në mediat ndërkombëtare dhe mediat lokale, për të kërkuar më shumë informacion se çfarë ka ndodhur me procedurat. Për përgjegjësitë e institucioneve, nuk kam asnjë përgjigje zyrtarisht nga institucionet dhe jam në pritje. Nuk pres që qeveria shqiptare të thotë që e kishim ne fajin, se nuk e ka bërë në këto 11 vite dhe s'ka pse ta bëj sot, po jam në pritje për të kuptuar përgjegjësitë së cilës prej hallkave. Realisht ka ndodhur, që do të thotë nëse nuk do të kishte ngritur zërin Bloomberg, atëherë këtë çështje do të kishte kaluar. Nëse do kishte kaluar ashtu siç mund të kenë kaluar tjera, nëse një sinjalizues në portin e Durrësit nuk do të kishte ngritur zërin dhe të thoshte që kjo është një procedurë rutinë,
që ka ndodhur shumë raste të tjera, atëherë as media ndërkombëtare nuk do ta kesh marrë dhe as hetimi në mediat lokale nuk do kesh ndodhur. Unë dua të ndalem në një moment këtu. Ne jemi duke diskutuar njëkohësisht dhe kur themi jemi duke diskutuar, ka dalë për konsultim publik ligji për mbetje toksike. Për faktin që Shqipëria mund filloj dhe të importoj mbetje toksike, po? Mbetje të ndryshme, ne nuk e dim do t'jen toksike apo jo, po si pas një liste të caktuar dhe i hap rrugën praktikisht transportit të këtyre mbetjeve. Po kur Qeveria Shqiptare ngreduar dhe thot që unë se kontrolloj teritorin, unë nuk e di se çfarë ka ndodhur në port, unë nuk kam përgjegjësi, atëherë si mundet Qeveria Shqiptare të hap rrugën me këtë ligj kur nuk ka kontrolluar deri më sa kur kjo ka ndodhur zyrtarisht. Ligji thjesht po përpiqet të legalizojë një situatë që e cila pas ka ndodhur transporti i mbetjeve në Shqipëri. Dhe unë dua të kujtoj që e kam ngritur alarmin që kjo do të ndodhë që kur ndodhë inceneratorët, sepse kapaciteti ndërtimit të inceneratorëve ishte i tillë që nuk kishte mundësi që të trajton të mbetjet e vetëm Elbasanit, ose dhe qarku të Elbasanit, ose edhe zonës veri, zonës jug perëndimore, e njëta gjë me Fierin, e njëta gjë me Tiranën. Kapaciteti inceneratorëve në Shqipëri i kombinuar në qofë se punonin kapacitet plot, sa to asë njërës eksiston më jo të punojnë kapacitet, mund të trajton të mbetjet e të gjithë rajonit të Balkanit përëndimor. Dhe Qeveria Shqiptare praktikisht vdiq industrinë e riciklimit dhe tashmë do t'i hapi derën transportit të këture mbetjeve me një ligj që është duke konsultuar.